klimat e qelbërta kanë aftësinë të sintetizojnë glukozën nga dioksidi i karbonit dhe uji, duke përdorur energjinë e diellit. Reaktantët për këtë proces absorbojnë nga rrethina, uji nga toka dhe dioksidi i karbonit nga ajri. Pigmenti i qelbër në gjethe, klorofili, shndron energjinë diellore në një energji të dobishme biologjike si karburant për sintezën e glukozës. I tëtë procesi është shumë ndërlikuar dhe lajmërohet në shumë etapa. Ajo njihet ndryshe si fotosinteza.